Këto ditë nxehta gushti është rritur së tepërmi qarkullimi mjeteve në Pogradec. Prezenca e tyre nga banorët vendas, turistët dhe veçanërisht emigrantët e kthyer nga shtetet fqinje, ka rënduar situatën e qarkullimit në rrugët e qytetit. Ndërkohë, nuk është vetëm prezenca e trafikut të dendur që ngadalëson qarkullimin e mjeteve, por edhe prezenca e vetë banorëve apo pushuesve, të cilët nuk zgjedhin vijat e barta për të kaluar, por futen ku dhe si të munden nëpër rrugët e Pogradecit. Fluksi i mjeteve dhe turistëve nuk është prezent në Pogradec vetëm në ditë të nxehta të verës, por edhe në ditë të festave kombëtare, kur gjithë rikthehen pranë familjeve të tyre për të pushuar e festuar.